Tamam, më shok. Nuk e di, për të huj s'di gjë. Për të huj veç pa na gjeti Aleksin në një se unë s- Ore dhe Aleksi do të gjej një që të vej me një fjalë në total në çem këto pikët herë dy herë tre të vej diku te 20 milionë. Jo të gjej lojtar që vete 500 milionë. Sa sa milionë? 20 milionë këto herë tre. 20 milionë janë shumë, o profesor, ti ku vetë, o shoku. Ah, për tre. Për 3 o burr. Aha. E, do ma 20 milion për 3 7 milion. Tani 1 milion të pastra një shok, 1 milion një tjetër, 2 milion një tjetër, 4 milion nuk i ka ky nga shoqëria që i ka shok? Po 3 milion do t'ja gjuajnë njerëzit që respektojnë atë TikToku? Po jo nëse ora profesor, ai si ka motrën, nuk vjen ai shumë, o profesor, që nuk vjen ai shumë, më gjujmë, ai shumë, o vllai, ku vete? Ule këtu. Minimumi 500k i gjuj, maksimumi ndoshta 1 milion e 500 për te babalja. Po pra për te babalja atë po them. Edhe unë aty jam tek ato numra. Ah. Unë e Po edhe respektoj. se mi do vi tek ato numra është. Po edhe çunat që respektojnë ja hedhin 900 k na 200 k për dita, do ja mbledhin 2 miliona atë ditë. Ja vajti. 7 milion për 3, 21. Sa i ka doreza? 25. Loja madhe është pak e pist, sepse shumë njerëz nuk prezantohen me ka një luan dy luana, mund të vinë 15 vetë me një luan dy luana. S'të vinë. Se po s'ju dul emri, fama ka pasoja. Se shofin emrin aty edhe s'futen hiç nuk ta gjujnë atë pikë fare. Është vërtet edhe kjo. Pranoni janë dash mos e pranoni bëni çfarë doni si si ta keni ma marr. Pse po Unë thom s'doli kështu. emri nuk quhet, apo jo? Ah, po s'ja përmeni 20 herë emrin mi thonë. Je ka Po, fillon thënë, misteku. E, është është babalja me fjalë që ta bëj një lojë të madhe që s'ka bërë asnjëherë me MC Qopën. Pa e Ata nuk e di se nuk e nënvlerësoj Qobën, po me që këto shifra që thoni ju, mrapan, Ore baba. për lojën akshon, okej, kundër meje, normal që i çdo kush me lujtë, edhe ti o profesor do të shkojë live i 60.000, 70.000, të shkon. Në lojë të madhe, po ta bëj lojën, se unë dy lojët e fundit, unë i kam bërë lojën në mrena 24 orëve, si me Kingun, edhe si me Khalid Mulen, dy akaunte, sot i kam hap, nesër kam pas lojën. S'kam Po, ba lojna të mëdhaja, njerëz Po të hume, hume, hume. Nuk kam ba. Po për shembull, ta hap me qit account unë lojën, të portas me qit account kundër teje o profesor. Ti të paktën 60.000 vet ti i gëzo atë ditë në live dhe unë jam 150, 20 ditë para. Dhe ty ta lavërdi se ti boss je me që më kena ngjyshtu në për TikTok, kripto ke, gjana ke, ti e paguj qik famën, se to, ti edhe ma hum lojën, vari ka një gjysat e lekëve i merr mbrapsh, gjysat Se e kam blej unë qështu famën, o profe, robt. Po ti ja di Smetin, unë s'ja di se ja di ti, se po t'ja di. Aleksi, Aleksi u ka pas fut Albano Bogdo dhe gjithë çka kanë qenë këta burimin e çka ka qenë në Instagram, i ka pas i ka pas paguar. Ja di, ja ja di. Për gjys ore live në Instagram po flasim për profesor, në Instagram i paguante na 1000 euro, na 2000 euro për net gjys ore në live. Ja ku e ke. Po arkëtoi është, ka pasur punën Terezi vëlla. Pa. Kur kena Ore, si pas të vite lek, tash ti- tallava në muzikë, ore, baba. Ta, tallava, në gjë këto, te guva e qejit, Olci 100% e din, te guva e qejit, o mik, kena shonë një tavolinë, dy, një po, ose ndoshta, dy tavolina, u shëtë tavolina ne i hedh të 5 milion, unë do të me hedh 10 milion, se ishin nën balerina aty, që ishin tu pa dhe i hidh shonë, veç ato, e na ishna peshk në realitet, na ishna peshk. Ja peshk o jore, se ke qenë ai që argëtojshe, mos e Ne. quaj vetëm peshk. Sot më vjet turp. Atëherë atë ditë atje, ore Kurse Alex, në atë ditë TikTok, atë vajshe. Kur gjuj shoku në TikTok, bëhet memja 500.000 vetë, thonë, "Ë, sa gjujt ishe Alex Vishra." Sa ka gjujt. Kurse aty Kurse atje vetëm balerinat Kurse shikojnë aty këto. ato të balerinat edhe grupi përballë që ishte tre vetë, aty tre unë po po thonë na. I Me ke pak 20 milion fjalë- milion pikë që jam. Me pak Ore, fjalë ti po kështu. thua që mund ta investoja atë lek të bëja qef diku më gjerë. Wow, wow. Tani këtu me i goditje milion pikë 50 femna të shkruajt. Jo mua, jo. Ju. Jo, jo, ti ke gjujt na një milion këtu, tani ti flet me E fakte. gjujtën e gjujtën e ti o garip. Po për kohë E gjujtën e kur ti o gjuta, garip. kur, kur kam gjujt aty që të rrisje ti emrin, disi më shkruanin, unë gjuj ato shkruaj. Unë gjuj ato Ata ishin profesori më i mirë. Profesori, Qa atë duk be, vetja i shumë hishe, mirë, mo profe, parë zotin atë duk vetja king për moment, për një moment. Ore për një moment thash me vërtet leku që nga ti qish nene thash. Po, Pablo, o vlla, unë i di krejt intrigat e lojës. Unë, ore kam ndodh, Po dube. një djalë ka E. ka gjyt 200 k i ditë, o profesor. Po. Se s'du ma e bo, me emër. Se Ka ka kundra gjyt 200 k. kundra Aleksit nuk. O Aleks, e Ah. bëjmë një lojë kështu duke nejtë vëlla. Po, mërë që. Që ja rob, unë tre zemra i çoj Aleksit ku ma përmend Jo, unë emrin, bëhem- duhet vetja boss. Jo, po, unë po bëhem me Olcin, ti me, me profen, se jeni shok. Jo, ta bëjmë kështu. Ti bën me profesorin, unë bëj me Olcin se loz gjithmonë me Olcin. Na, në mpell me shatan s'un rrijun. A, rrëjete. Bana shok ma vonë, me këta s'rrish tash për tash. Jo, jo, ish me qafë. Nuk e rri, po. Ma mirë myt një mloje, më sa ka tani, s'më intereson. Ai ai ai. E se ta rregullojmë, ta rregullojmë avash avash. Jo, jo, unë me ty s'kam gjë, mik, ti kam thënë një dy llafe. Seriozisht, se unë qatë them edhe në privat, ta them edhe shtu, unë rob shtëpie me sulmu ty, ose çdo kanë, mu më vje keq. E më vje turp, prej vetë Nuk kam kuptoj, qef. e kemi diskutuar Kam qef atë. me fali llaf të mirë për ty, e flas, të keqen s'e kam qef. Veç kur më detyrojnë, Vazhdo muhabetin tek ai që thet gjujti 200 k. Më gjujti 200. Shkoj shoku, mi gjujt 200 rëpt. Do ti, Jo. thot ajo goca për ballë, të jetë ai këtu, ti s'merr lojë, thotë një emër. E të më kapi i nati, 600. Për 200 shkova mi gjujt. 600 kë. Hape prapë i thash lojën, i shkruaj unë, hape, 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 hape. Ai 7-8 veta më live, o mik. 7-8 veta më live. Hape, sa vazhdo të për tre ish për dy. Ba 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 ba, 600 kë i shkotëm për tre. Ba hape, hape i thoshëm prap, hape, hape derisa të vinje. Ha po t'jetë ai. A kupto se janë acarus. Unë se bëj lojën me acarim, mu nuk më pëlqe. Ti thon babalës tash je i vogël o kështu. Po, kur të më jesh jiva të vesh, i kur e kam qështu, e kam inat me mnet mu kështu. Po që të mundësi kena. Se për shpirt ta kisha sua ne zhivën unë. Pa me mundësi kjo punë. Normal, normal, ajo lojrat janë me mundësi, e diskutoj. Lule tuna, lule në e motër. Ora, kurse këto të gacmojnë me llafe. U, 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 ky s'të s'le, s'mle ky me hum. E, po është stili për të se këtu atje Jo, kërcen me ashtu, pak. a, me po si mi thonë edhe Rizvanit. O Pablo, po për zotin, po Rizvani, bre, se nuk i ka mundësi, është moderator këtu, është djalë i mirë, ke zoti. Mi thonë Rizvanit, hy borxh, po për këtë të vesha bankën 2000 euro borxh e ti gju. Su Po, kujtojnë, Laçi. jo mo tjerë që janë këtu, si gjujnë miliona pikë. Po mirë, mirë, zi, ajo, ajo, ajo kuptohet ore po. Ideja është që tani lojës kanë gjetur mënyrën, me Është fjalë. Luiz. Te te ty për shembull gjuajnë se je Aleksi, ke audiencë, ke emër. E kupton? I rrofsh. Kurse Po te këta çuna, të pa tjerët, treze na Na rrapi zio, po audiencë, po veç se prej, na audiencën, s'ka shans, veç prej adrenalinës e gjujnë se s'gjujnë për kush tjetër edhe për respekt se nuk shaj. Ore dakor, gjuajnë për respekt, gjuajnë për adrenalin, Për për zotin, adrenalinën që adrenalinën, jep, jo, okej. edhe për audiencën nuk gjujnë. Vallai Po nuk mirë, gjujnë. gjuajnë për adrenalinën, pajtohemi me atë që Dalaci. thuaj ti. Tani, Po, te një rrafshe. tjetër që si jep po, adrenalin, çfarë do bëjnë ata? Do ngacmojnë gjujtësat. Se s'kan çfarë bëjnë tjetër, e kupton? Edhe prandaj i ngacmojnë. Kush është ai ç'ne ai e do gjuaje. Për Gabriel. Edhe ashtu funksionon. Rrafshe. Mo profe, 169 pikër, Jam i dobët unë. Ka pik profesori, qa po profesori s'është për lojra. Profe, Profesori, pas ke miqu- shumë shumë miqu ka terren mua. kohët e fundit që kus t'kam pa përpara. Pak të nxjerr flet Po jo, drejt, po nuk po. o, nuk o futa fare, unë gjë. Unë luajta 2 muaj, me thënë drejtën. Pastaj e, pata një problem, edhe u shkëputa 3 muaj syra në TikTok fare. Syre në TikTok, pas ke bu punë këtu. Jo, 3 muaj jo, një muaj e pak pata prindrit këtu, i kisha në Islam. Pastaj jam e, kapi ajo pjesa e qetësisë, se këtu do nerva shumë o, merresh. Edhe ndojta prap një muaj e gjysmë ndojta vetë. Dhe Tre muaj kam qenë jashtë TikTok. Tani që hyra prap TikTok, nuk kam hyrë me mendjen për të luajtur. O, Kam hyrë me profesor. mendjen shumë për të bërë. Në TikTok, ti emrin e ke profesor, po ti s'na ke mësu kurgja. Në TikTok, ka lezetin e vet nena pa profesion, o vllaj. Normal që luhet, o ziu. Mos thuni jo. Pse mos me lujt? Ke mu më ke respektu me 10.000 euro. 100 herë kam dasht marrë me ti gjujt. Nështë 10, jo, po 5 euro, po. Pse mos të vim? Ro po profesioni me vërtet Pablo. Pse mos me të ardhë, o vlla? Vje edhe ti prap. Unë vi gjuj ke 300 veta, mu më bon 10.000 veta kur luj me të huje kështu si i jap loje zar. Pse? Për qa? Po, Mirë, edhe, Jemi edhe gati ajo, bro. Vallaj, Base edhe shkojmë jemi lojna. gati. Shkojmë lojna, po pse të mirna me llafe? Sa lek bani babalja sot? Vje tjetri thot, ik thot se na qave trapin, u i rrafshit. Thot, ik thot se na qave trapin, u e që una. Derisa të kem profesorin, mu fama s'ka me mra. Plash, kupsh, inshallah, tup, deksh. Olc, bre. Ky ka audiencë shumë. Shumë. Po të ketë audiencë, sa vete ti? O më shke 4-5 milion, po këti i bon 100.000 veta në lojë të madhe. X është për dozu babalja me atë. 4-5 milion të pastra. Yes, he is good, he is strong, smart. Make the big game with him, follow him. Okay, Smart follow him, BM. bro. Follow me, Hey, bro. Go, go there and Come follow here, him. come here, come here. Him need to make one big game. He's very good. He's the five account. This one is five account. Him lost five account. Is the new account. Ai është fiks, po të ketë audiencë, është fiks. Ka 10.000 rri live-i për të natë, vëlla. Ashtu është fiks Ishin në lojë lojë të madhe. bukur edhe ky. Ne respektojmë babalin, babalja të fitoj lojën. Smart BM. Okay brother. I write you after in the M, yeah? Se më pyti tha, a është i fort. Thuj tek 7 milion që babale. Okay. Edhe ai Kur e ja ka që lojën? po besoj. Kur ta lërë lojën babalja të na thoj, qefin e ka për 30-31 ky. Futja Po, po, 31 po, babale, përsërit e qiro. Ha? Përsërit e 31-shit. Me datë 31 dhjetor, në 2026 do jetë loja ime e fundit, Ah, okay bra. edhe po më keni pa mo në TikTok. Ti në 2026 në fund. 2026, po po. Aq, i kam vu një vit vetës kusht për mos më lujt bixhoz, një vit, jo jo, 2025, dy vjet. Por tani ta bësh. Edhe një vit. Të muaj ke lojën tjetër po vitin tjetër. bro. Jo, jo, vitin tjetër. A vitin Dhe- tjetër. Jemi gati tani shpejt, o Alex. Jo, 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 gati jam, vëllai gati, jo, jam blend ka ekonomia është tash, o, olc. Po e, e kam sigur, Kam lujt më bixhoz. e kam sigur më brother. Vallai nuk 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 du më. Nuk U big erdha man. 5 minuta. Valla si. Çuna goca. Po çuna, po pse Kjo keni është kaq e frikë fundit, Alex? duhet ma Se mshej. kuptoj valla, nuk e do për tre valla. Erdha Ore, pasha babalja, Allahun. po erdha. gjoj se valla. Po Alex, atë Ka numër që që frikë ke pas keni, ke Alex, akoma, ha? Ha? Atë numër që ke pas ke? Po po, e kam dhënë numrin e ri. Po po, po nga që e kam druun atë numrin që na thon. A se ke mo? Ja, për tash. Liliano. Jo më jo ti. Dhe po çan keni o njerëz, çan keni valla? Këtu e gjetëm me uzani valla. S'po kuptoj. Me rrafsh, trujt zoti me çat kesh për zemër. O nes. Po Alex, po pse e ke vendosur me fjalë e, në këto Po, rrjetet shumë e ke? Po, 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 betohem zot. Dile folni çfarë doni për mua mas 26-ës po qesh në mon internet. Një vit e kam pas lanë kusht për bixhozit, një vit e du për terapinë teme, edhe është fundi. Mirë, mirë, varet. Shpejt e le. Ë? Ja, e kam vendos. E kam vendos. Po qit vit ke për të pa lojën atë sikur në vitin 2023 do i shofish qit vit që vjet do i shofish jam kthy. Me fjalë do do e bësh një vit fuqishëm edhe Po po bash kështu do e çoj. Do e çoj kështu me kështu me dhunë. Kështu, dhunë. Dhunë o profe, dhunë. Shumë mirë, e ke menduar mirë. Me fjalë do të po, japësh. Me ik sikur i ka adeti. E kuptoj. Jo me ik. Po si sikur... për mendimin, për mendimin tim shpejt është, nuk kë nuk ke pse Julio. E se varet se ke gjërat e tua familjare, planet e tua. Se nuk është vetëm TikTok. Po, ecin gjithë për tre, çuna goca, çuna goca, edhe real. Julio. U big man. Po a ekziston mundësi rikthimi pastaj apo varet se si do shikosh? Mu s'ma merr menja. Unë për çdo ditë e shoh veten se s'kam mo. U big man. Nuk muj mo. Mirë, mirë, ajo pas edhe të lodhore, se për dita, për dita, për dita, gjatë gjithë kohës... Nuk ka se më lodh, lodhin njerëz, se veç shajnë, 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 nuk mundesh. Po blok. Nuk mundesh mo, mik. Nuk mundesh. Vallaj nuk mundesh. Po një rob, një rob që, ha? Unë e lexoj në fytyrë djalit tem, o vlla. Unë e kam djalin 11 vjeç, po 12 vjeç edhe pak. Okej? Dhe kur jena në shtëpi tu qesh, tu lujt, knej anej, më bjen ai shok, për shembull, o ma një mua, na i gja, ose hap TikTokun, kur folet për TikTok, fytyra e djalit tem Jo. ndryshon. A e doni që t'jau bi, edhe e shifni. Nuk ka mos si përpara, oci. Në fund 2023 TikToku shqiptar ka marrë fund, ka marrë fund. Njerëzimi, publiku, është shumë i pist. Publiku, se publiku myt lojtarin që është aty. Se po të zihem unë me Olcin që tash, ik Olci në vend tjetër, ik në live të vet, edhe shkojnë krejt tu tu thonë, do të vrasë Aleksi, do të bëjë Aleksi. Tolcit vinë, do të bëjë Olci, do të vrasë Olci, edhe ne do vazhdojmë. I bonohesh. Do vazhdojmë prap. Kurse unë ju bëj bllok o vlla. Unë mshel live-in kur e kam audiencë, mshel. Ose ju bëj bllok. Po tjerë nuk, nuk e bllokojnë, se është gjë e mirë, numrat qëtu 1300 veta, a di, fillojnë të prishin si me kanë të shku me i femër. Për net live-it, por, po, më ka pastan Kleviola Meti, plak, ha, kishna tu prit do rob në në Dubai, tu hangër bukë, ikim live, thote. E na pysin ato njerëz tonë, Thojnë, po mi pas pes femna, arrini, jo, jo, du me hap live-in, si unë si ai, hajde ikim live. Me na pru edhe du një anë në dosh në live-in. Okej, se unë boj miliona euro. Okej, se unë boj shumë lek në TikTok. Po Klevioli që a bote si do të live-in. Fama është e bukur, o zio, po më varet që fame të keni. Vdesim për shit dresh fame për rob. Në robt, vdesim për fame. Po rob vdesim e de au deku. Marojnë njerëzit për shit fame. Deku. Maroj. Edhe ky profesori maron, maron për fame për të, ka se e vetëm. O ky? O, po ky s'ka pas ditë qysh me hi, se ky ka bagazh këtu, nuk është ashtu sikur mendoni ju. Ky bagazh ka. A e do ta ja, a e do për a e do përgjigjen? Hmm. Jam 50 50 e dua apo nuk e dua. Qa 50 50 ti vdes për famë, o mik. Jo, ti dhe unë bashkë. Hajde foto shko, qa do? Pse hap? Shko atje. Hap WhatsAppin, rri me shok në WhatsApp. Qa do tu? Qa do tu? Ore muhabet. Qa muhabeti? Shko pra po muhabet atje. Qa do me tregu muhabetin ti publikut? Këta që janë këtu. Po pikërisht ti do me tregu zhanat tua, mu ndje pak superior në çdo gjë. Mos ja fut kot o profe. Vdesim unë, ti, që ai si hap live, o dek na bina, dek kun bina. Me na kërku kush naj gja në privat, një luan, me na kërku, një sekond, o babale janë tu më thirrë njerëz për zotin, po desha ma maru, janë tu më thirrë duhet ma mshel, me na kërku kush një luan ne në privat, ne t'japim i mutër, me na kërku këtu te live-i, Ha, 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 mo na nxirr kështu tani, mos se nuk jemi kështu ore. Hape live-in. O baba, Lere o, okay. Pra, o, se nuk jemi kështu. Jam tu fol Ne për që jemi veten, këtu bre. nuk jemi kështu të paktën, ne. Po jam tu fol Ne për si jemi. veten, bre, jo për ty. Ka Më fal. drejtë o profesor se këtu Gjë Jam o tu fol profesor. për veten, o mik, jo Po për t'ja ty. kërkosh live, O po Leon. vllai ta bëjmë sekond. Ti ja kërkon Po privat. jo E bre di për s'ma ty. beti. Mos jam E të di fol s'ma për beti ty, çfarë jo, thotë ai jam s'ta të fol, kuptosh kam ti. kap kam kap shembull veten, o mik. Është ndryshe kur je në WhatsApp dhe ndryshe kur je në publik se vjesh në cetër A njerëzit dhe si gjujnë më prishesh shumë. këtu? Ke më shumë shtysa. Këtu, këtu, këtu me i qik kështu, fa fa po. E kupton, edhe kjo është e vërtetë valla tash. Tani themi drejtën, Pjesë është çik e pjesë vërtetë tjetër. valla, kupton? Është. Me mi lyp 10.000 euro pa balja në privat, Ë? e menoj një mijë herë mja dhonë. Mi mi lyp një milion coin, sa, veç i thom, hape, hape live-in, ku e loja madhe, këtu, erdha babalja, aty jam unë. O prof, ta zemrën. Kena bo bre po mirësi, po jam të të marrë, kena bo një jetë edhe në privatër. Jo se jo. Po kur je edhe në tavolinë shoshnisë, je në tavolinë, Pablo. ke 7 vetë në tavolinë. Okej? Me ta kërku dikush për ball, unë kam fal Porsche për një llaf goje. Unë kam fal Bentley për një llaf goje në për tavolina. Ti shakon me mandin tek e tek, mand Mand gjuzi kur nuk e kish marrë Bentley-n tem, po ma futi me llafën në tavolinë. E ma mori Bentley-n 2018-ën. Sa e kishe mble 2 muaj Bentley-n. Ua, do vlla jam. Orti, ua, ua, që shto për se kur thëmë unë. Ne- Shqip lojë e di krejt. Ti nganoi muhabeti, ti nganoi. Po qa folere? Në fa... Familjen e ke lanë pa buk e shpi, unë pa buk. Drejt ka, të drejt. Po mirë dhe... E merr me të kujtur se ku janë ilaçet. Shumë familjes tate, thu, këtë rregull. Pa buk e kam lanë. Po sa mi bë gjupi djalit, sa ja bleva dje, si më ka rë porosia, qifsha rob ti s'ken rru bebelina mërkar. Sa është gjyna me folë, se Ervin Veliun, pak a shumë me njifni, ti olë s'më duket e një, ha? Po, po. Jam zonë me ta se më ka thonë mos i blej gjana, s'ja pa ta blej një një vit e gjysë, dy vjet gjana të shtrenjta. Po unë me gjana të shtrenjta, pse mos t'ja blej atij? A në gjuhë, tërë gjuhë. Gjënja shokun. Kur mos e jepni një gjë për me në madhësi. Se dy herë kam hangër dy makina edhe kur s'ma kanë ditë për nërë kopilat. Ja, Dy mos e makina. përnder ta kam ditë. Në në motrë asë një lloj neri. Ue, qetë, respekt e cio! O dhe nguri. Për zotën një. Nëse ti e boj i gjotë tek e tek me babalen në privat, si ku ja dhe i ku i dhomsh, se i nevojitet, ta di edhe zoti i madh. Nëse të gjejmë me babalen shtu pra e live me na kërku babalja një gjo, e i thojmë po, normal se s'kena katikim se Jo, kështu në privat më ka dhënë, mu, mu ka dhënë rregull është, jo mua është në rregull. Ja bof zoti Jo, di vetë ditë një një vlla. Nëse ky ta ka thonë edhe sikur një llaf të mirë që aty ku je ti, një llaf të lehtësi, sekret kena nevojë, por Ore, unë TikTok se respektoj dot këtë. TikTok s'më bëhet fare. Në TikTok nuk e di pse s'më bëhet. Edhe madje i kam thënë do të respektoj vetëm një herë për një lojë të madhe që ta respektojmë si Erdhi shumë. njëri Ta këtu, erdhi respektojmë. njëri këtu. Erdhi njëri këtu po thotë babala dje ka bër 566 dollari, për kanë marrë fije në fije. Kanë bër dje faktikisht kanë bër 877 dollar, valla, ke bër ke bër lapsin gabim. bro. E ke bër gabim për zot. Olc, E di. të rujt zoti, Nesër do bëjmë, o, ka profë këtë se do ka të mirë marruar. bre i ropt, mos u mërzit, mos u ban si ne. Se më ke fillu pak në i gjona carim, mos u ban se ne të njohim edhe publiku të njeh. Ashtu si neshe një lloj. Mos u turr, jo nuk është si ne hala në gradën tonë. Sa si ne. Jo, jo, a është këtu me ne ajo? Ti the jemi një Ja. lloj tani, tani na nxjerrën si ndryshe. Pa pa, jo, ky është pak më kështu se nuk ka dalë. në- Oj, Dale, nëse dale, edhe dale, fol jemi- kush, ore, jemi mos u të ba një si lloj ne apo o jo? zio. Ai zemër, di ku e ke. Mos u ba o zio. Hec që ashtu, fol Aleksi keq. Aleksi më i forti. Hec Aleksi tu sha veten teme jam. Fola keq, fola një gjë. Apo do të Hec. bëj Hiqen, gjë e zion, suni mush menën në shti veni. Ke, ke një këshat rrugë. Hiko xio, se ke me vepra. Jeta jote, ke bo burg, i ke shit ato dy lekë dhe para se më ra, para se më dal ky TikTok, i ke bo në shit jetë, je rrit shkash, po a sot erdhe më në të në gradë me të majtë TikToku? Jo. Do me mush menën mu se je i fort. Me bë Jo. muhabet. Hec o vlla, rrishi hallet e tua. Mos u shaj me njerëz o zi. Like shot. Vallai. Like shot. Rop shpirti më del mu fut me krejt shqiptarët, po me ju s'futëm dot se filloj mrapa, është me njani, deri dje jam ka ngatru me shit syzën qëtu. Kjo gatrote me veten faktikisht, jo me mu. Ti je ngatruar me vete, se ngatruar me mua. ne. Ore, gjë, gjë, se, se, se mbani mend. Isha unë që ngatrova me ju, po hajde. Okej. O profe! O babale! O tërcio! Hajde, Po çuna dhe goca, ma po fshini një atë mirë, se kam i takim me njanën. Jo, unë thash se kishit ardhur për shefin të dyrë. Pa i fortë jam e Rafa i loj. E? I loj Unë Rafa. thash se kishit ardhur për shefin më shumë. Lojra, lojra, Të vdekur të mirë.